Në çdo njësi administrative në Tiranë do të ketë një bibliotekë. Kandidati socialist për një mandat të dytë në krye të bashkisë, kryebashkiaku aktual Erjon Veliaj, e premtoi në një takim me përfaqësues të grupeve të ndryshme sociale. Nuk është konceptuar vetëm si magazin librash, por është konceptuar si një hapësirë ku ndodhin dhe aktivitete tjera, ku mund të ketë dhe kurse të arsimit profesional ose të zanateve të vogla me zonjat në komunitet, ku fëmijët mund të mësojnë dhe një gjuhë, po dhe një kitarë, po dhe një pikturë, po dhe një lexim. Veliaj u shpreh se projektet e nisura në këtë mandat do të vijojnë, ashtu si investimet që qytetarët të furnizohen me ujë në 24 orë. Ne kemi filluar projektin më agresiv të investimeve, një projekt 5 vjeçar, 2019-2024, për të zgjidhur disa probleme. Tirana ka ujë, Bovilla ka aq ujë sa mund na fundosi 5 herë. Nuk është ky problemi. Problemi është që gjithë ky ujë në momentin që shkon në një rrjet të amortizuar si kulluse makaronash, ku që para se të hynë Tiranë humbet 60% e ujit. Gjithashtu kryebashkiaku Veliaj premtoi se do të angazhohet për të ngushtuar hendekun mes fshatit dhe qytetit. Puna do të nisë nga përmirësimi i infrastrukturës dhe ofrimi i shërbimeve.